Shpinës tam. Pse? Pse? Me bëj gjeste. Pse? Po të shoh të ngutur e vetëm. Po rri vetëm me ta fut Me ty? këto, po. Po rri vetëm Jo, me ta fut. jo, me rrën me këto, ma fut mu. E ka bërë diçka mas shpine. Apo e shikon publikun e s'po bën diçka. I ka bërë diçka mas shpine. Mus Siç ka para të tënde me Rozanën, rri pa S'mush ma fut. Rri pa merak. Mus mush ma fut. Rri pa merak. Mus mush ma fut. Jo, në rregull, s'mundem unë me ta fut. Në rregull, po bëj diçka mbas mbas shpinës tënde. Po. Po që kjo është akuzë pa lidhje. Po, jo, kjo është pa lidhje, po ajo është me lidhje. Ato e kam pa krejt që është me lidhje dhe bol tani. Ti po vjen me flajt. Ti me hallën tënde. Çfarë tash ç'më me lidhën në tru tame? Me dosht me lidh tru tame që ç'më jo me lidhë. Ti me hallën tënde. Pse po shtrini ju dy këtë bashk? Çfarë po bëni ju këtu? Që njerëzit të qajnë hallin ty, Që e ka bëni që tu? Që shto i menë? Njerëzit të qajnë hallin ty për hallën, Egli, pse po ti me hallën bën humor. Po, njerëzit po të qajnë hallin për hallën, m'japin mend për thikat, unë i di thikat, i kam pa thikat, dhe mbaj koherencë, nuk mbaj më marrëdhënie me të. Rozana, a kush më të dhëm? Kurse ti zotri, ti i mban rrafshin për humor. Jepi, ti isha ai që tha s'du me të shumë më mirë me ty këtu po ta them, mos hajde ta çosh mirë me mu, të bësh gallatat që bën gjithmonë me rregullu muhabetin. Dhe ajo tha, s'ka shanse. Dhe çfarë shoh unë? Çfarë ndodhi dje? Çfarë ndodhi? Prit se po reagon. Na pove për minori tjetër ta? Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Na pove në sen skandala? Jo, ma ajo që ndodh gjithmonë. Ajo që ndodh gjithmonë. Ça? Ça pove? Ato që Ça pove në muhabet? A pove në sen të fol? A pove gallat, a pove, a u kry gallata? Çka kitash? Po, ajo gallata. Na pove në sen? Çka po na shën në sen ton ditën? Çka po na shën në sen? Çka pove? Pove në një minio për mijë, na pove collaka. Ça pove çudi diçka? Edhe ti po e bën si ajo. Edhe ti, edhe ti i shpifur si ajo. Edhe ti i shpifur si ajo. Edhe ti i shpifur si ajo. Edhe ti po